preferohen të gjitha rastet e vështira. Nata është gjithmonë me të papritura. Të qenit mjek e para është një mision. Të gjithë lën familjet e tyra. Ton dhe djali prap babi për ikën të unë, e gati që amë dhe policia. Kështë marrë disa goditje? Prajgjit, me hemorajgjit. Që në momentin e parë konstatova një deformim. Është në plak pres i dëshën për në skanit dhe 14 orë operacion. Të ndash dhimbjen me familjarin. Të dalësht i thuash ka humbur jetën e shumë vështirë. Askush nuk zgjohet në mëngjes me frikën se do të lëndohet e do të ketë nevojë për ndihmë mjekësore. Aksidentet e çdo lloji ndodhin teksa nxitojmë në rutinën e përditshme të jetës. Rreth 200 pacient, vendase të huaj, mbërin çdo ditë në urgjencën e Spitalit Universitar të Traumës me lëndime nga më të ndryshmet. Disa raste kalojnë lehtë. Ndonjëherë, traumat janë serioze dhe kanë nevojë për ndërhyrje kirurgjikale. Është një rast në sapo ka ardhur sot nga Saranda, një aksident me skuter, është dërguar në spitalin e Sarandës dhe nga Saranda u dërguar në spitalin tonë për trajtim të mëtejshëm. U operua nga një ekip i përbashkët me ortopedet, nga ana jonë u vendosi drentorakal, kurse nga ortopedet për frakturat që kishte është ndërryrë, është stabilizuar, është bërë përpunimi plakëve dhe gjendja e saj është stabil. Rasti ishte specifik, ka bërë transplant heparit në Amerikë. Rastet pasojnë njëri tjetrin. Një moshuar vjen me autoambulancë nga qyteti Ilaçit. Shkak janë goditjet në kokë. Për mjekët, është rast jo i lehtë. Si ke emri? Sania. Sania, çfarë shqetësimesh ke? Vetëm të vjedhur. Vetëm të vjedhur, po? Dhimbje koke ke? Po. Dhe siç referohet pacienti, është me dhimbje koke dhe të vjedhur, është referuar nga grupi i urgjencës 107 që është kanë gjetur të rrëzuar në shkallë. Është transportuar me personel mjekësor ndihmës nga Spitali Ilaçit me nëpërmjet 107 në spitalin tonë në urgjencën e traumës. Meqense pacienti është e panjohur, por ne kemi një referencë vetëm që është rrëzuar, ka nauze dhe të vjedha, ka një traumë me shoqëruar me otoragji, gjë e parë që bëm bashkë me personelin ndihmës, me ndihmës anestezisë, me infermier. Atëherë do të shohim në skane që të marrim pamjet imazherike që çfarë ka ndodhur realisht me pacientin, cili është shkaku që ka rrëzuar pacientin dhe ka provokuar këtë gjakderë nga veshi dhe traumën e kokës. Më njëherë po shkojmë në skane ta shoqërojmë që të mos humbasim kohë. Shkojmë te skane për të parë vetëm imazherike. Unë isha vërtar, këtë të betonë të vija.
Në një ditë si e sotmja, që për mjekët konsiderohet e qetë, bizotërojnë traumat nga rëzimet tek moshat e mëdha dhe fëmijët. Ishte rëzuar në shtëpi, duke los me të vëllai, vjen në urgjencë paraqitet me hemoragji në pjesën e kokës. Vazhdon me procedurën e mjekimit të plagës, që do thotë një suturim të plagës, një pështojim minimal që ishte. Zakonisht, këto fëmijë që vitën në pjesën e kokës, i mbajmë në dhomën e observimit, që do të thotë mund të qëndroj 2 ose më shumë orë atje, në varësi të gjendjes fëmijës. Fëmija dukesh i qetë, nuk ishte të vjella gjatë kësaj kohe, do të qëndroj pak aty, në një moment të dytë mund të largohet për në shtëpi. Për fatë keqë, sot kishim disa fëmijë të lënduar në pjesën e kokës, më shumë se netët të tjera, janë në gjendje të mirë për momentin, janë në dhomën e observacionit që po mbikëqyrën nga ana e stafit mjekësor. Nada duket e qetë, por jo aq sa për të mos patur urgjenca, njerëz që kërkojnë ndihmë. Mirë, çoj për te grafia. Mos alaj në ujë, eh? Jo, për çoj ujë. Ne kemi një ekip. Jo, çe jemi hapur për lëvizje. Por shqite, si ndodhi? Me isha në bicikletë duke arë në shtëpi. E mban mend si kera, ngrit e vetë, ngrit e dikush, të ka përplasur ndonjë mjet, aksident? Jo. Atëherë, kemi një plag tek buza, që nuk duket shumë e madhe. Do ta mpim pak. Do ta pastrojmë. Jo, nuk do kesh shumë dhimbje. Nuk do kesh shumë dhimbje mirë. Nuk duket ndonjë gjë madhore. Gjëra që mos u shqetësoni sepse do rregullohet. Kishim një rast, cili u paraqet nga familjarët, i shoqëruar nga nëna dhe vëllai i tij, referoncë është zhvilluar me biçikletë ku konstatuam një laceracion ose plag në buzën e sipërme. Pacienti e marrën në mbikëqyrje për të parë nëse do na jap një komplikacion në vazhdim. Patmirësisht gjendja e tij është e mirë, kështu që pacienti do dalë nga spitali. Mesnata ka kaluar, por duket sikur askush nuk fle. Urgjencat pasojnë njëra tjetrën. Jo të boksë, boksë. Urgjenca asnjëherë nuk është e mirë përcaktuar, nuk e organizojmë ne, varet çfarë na vjen. Kështu që ne gjithmonë duhet të jemi në gatishmëri dhe në pritje. Siç shihet në këtë moment, mund të jemi qetë, pas pak minutash mund të vijë një traumë, mund të vijë një aksident. Ne si staf gjithmonë përpiqemi që të jemi në gatishmëri dhe të bëjmë më të mirën tonë të mundshme. Zakonisht ka një orar kur nis puna, por përfundimi nuk dihet asnjëherë. E kjo vlen për çdo person që ka bërë betimin e Hipokratit për t'i shërbyer pacientit. Normalisht këtu përballemi shpesh me orë gjata të punës sepse kur është ndrimtuar është në rast se një pacient është i shtirë mbarrel, është me gjaks apo ka ardhur në një urgjencë, ne nuk mund ta lëmë aty edhe të ikim. Kështu që detyrohemi edhe jashtë punë të rrinë me orë her pas here. Për më tepër kur është gjatë operacionit, operacioni nuk ndërpritet në mes, mund shkojë edhe 2 orë dhe 3 orë më mbrapa të vazhdojmë interventin me detyrën instrumentar në sallë dhe të vazhdojmë edhe jashtë orari. Kuptohet ka vështirësitë veta sepse mund të lësh fëmin me temperaturë, mund të lësh
Njërë babaj, nënën e smurë në familje dhe të vishë shërbeshku. Po, ky është profesion jonë. Nata është me vështirë, sepse stafi është i lodhë, personelit është gjithmonë në krye detyrës, duhet të punojnë gjatë gjithë natës, zgjuar, ndërkohë që gjithë tjerët mund të jenë duke fjetur në shtëpitë e tyre. Stafi është i përkushtuar për të shërbyer të gjithë pacientëve të cilët kanë nevojë për ndihmë. Nata është gjithmonë me të papritura. Nuk mund të themi kur që nata është një lloj si dita. Nata mund të vijë një aksident i cili gjatë ditës mund të trajtohet shpejt, me lehtësi, edhe për freskin fizike, le të themi dhe mendore, kurse gjatë natës mundësia është pak më e kufizuar. Lodhja sigurisht, njerëz jemi dhe ne, sado të përgatitur të jemi dhe sado të gatshëm për të trajtuar gjëra, sigurisht një rast që vjen në orën 4 ose 5 të mëngjesit, nuk mund ta gjej një lloj si të na vijë në orën 8 ose 9 paradite. Por gjithsesi fati që ne kemi një strukturë të specializuar, jemi koleg, kemi specializantë tanë, të cilët na ndihmojnë pa mas për të kryer në perfeksion atë punë të cilën ne kemi vënë mision dhe dedikim vetes, na ka bërë që të i trajtojmë me mënyrë më të mirë, pavarësisht se kur vjen gjatë paradites, mbrëmjes apo në orët e para të mëngjesit të ditës së nesër. Në urgjencën e traumës, të gjithë kanë një mision në funksion të jetës, të ndihmojnë pacientët dhe të luftojnë në çdo rrethant për të shpëtuar jetë kur ka rrezik. Mënyra se si paraqiten apo vin tutje ne është në dy mënyra, ose shoqërohen nga familjarët e tyre, ose vin nga shërbimi 127-s. Në ato momente, kur vin nga 127-a, për ne është disi, për mua si infermier triazhi është më lehtë, sepse më vin me parametra dhe me shenjat vitale, dhe na referohet se çfarë ka ndodhur pacientit. Por, ka dhe raste kur pacienti shoqërohet nga familjarët, kur ne nuk jemi të orientuar mirë për diagnozën dhe çfarë ka ndodhur. Dhe kështu që duhet të marrim anamnezën e pacientit, ta shikojmë ankesat që pacienti ka dhe t'i ofrojmë shërbimin e duhur. Për në qoftë se është për ortopedin, për kirurgun apo për mjekun patolog. Për ne, si infermier triazhues, gjithmonë është e rëndësishme gjendja e pacientit, shenjat që ai ka, dhe në bazë të kësaj, ne veprojmë. Ne vrapojmë fizikisht, vrapojmë dhe shpirtërisht. Të qenit mjek e para është një mision. Të qenit kirurg dhe kirurg ortoped është një mision akoma më i bukur. Puna këtu nuk ka qetësi. Mund të duket sikur një moment je i qetë fizikisht, por mendërisht je duke menduar diçka. Do të kërkosh një libër, do të kërkosh një letër, do të kërkosh një konsult me një koleg, i cili do të shërbej për të zgjidhur një rast i cili ka probleme edhe problematika të ndryshme. Të gjitha këto ne na bëjnë që të jemi gjithkohë në nxitim, në vrapim dhe si të trajtojmë sa më shpesh çdo lloj problemi, çdo lloj traume, sado e vogël në dukje, por çdo traumë, çdo dëmtim mund të ketë diçka të fshehtë për të cilën ne duhet të jemi të vëmendshëm dhe të përgatitur për ta trajtuar dhe për ta zgjidhur sa më shpesh. Çdo ditë është e paparashikuar. Bilanci bëhet çdo mëngjes, atëherë kur turni i pasohet ekipit të radhës për të vijuar me të njëjtin mision. Po ja afrohemi mëngjesit mbylljes turnit tonë, ka qenë një natë e gjatë, e vështirë. Kemi pas mbi 150 raste,
Rastet janë nga më të leta dhe në rastet më ekstreme. Rastin me mëshinë sot ka qenë një rast një zonjë që cila kështë bëjnë tentativ suicid, që kështë marrë disa goditje me thikë. Kanë ndetur disa orë gjata ka qenë në salë, mjekët kanë bërë maksimumin, po mbahet në observacion, gjendja e saj është jashtë rrezikut për momentin, do ta shohim në vazhdim. Pacienti do monitorohet në observacion. Mundi nëna ka ardhur sot në drek, është me plakë prerëse në regionin abdominal, u marr më një herë për ranimim, u intervenua, u bë një operacion që doli me sukses nga ekipi kirurgëve, asistuar nga infermierët e sallës dhe nga infermierët e observimit intensiv. Tani që do shikohet për të jenë parametrat vital, tensioni, saturimet, urinimi dhe terapia si pas vendosur nga mjeku që ka plëcuar kartele. Marë ju, terapin dhe ndjekim si që nga galion të shkuar mjeku, ndërkohë nëse mjeku do përkojmë në ekshërdim radiologjik tjetër, e rëzisko do që do bëjmë në orën që të nëtë saktoj mjeku. Oke, mirë, kjo është. Edhe ju e përlek një shërbim të sonë në barë. Brenda sallave të kirurgjisë në urgjencë, vigjilenca është edhe më e lartë, me smira rasteve. Disa kanë lënë shenjë në karjerën e mjekëve. Realisht, prej 30 vjetësh ne kemi kaluar shumë sfida. Nga 97-ën, që ka qenë shumë e vështirë, kemi kaluar periudhën e tërmetit, gërdecin, pandemia që ishte shumë e vështirë, për shkak të specifikës, për shkak të mbulimit të gjitha urgjencave kirurgjikale që kishte Shqipëria, jo vetëm traumën, por edhe urgjencat e kirurgjisë. Raste specifike kemi patur plot. Raste të tilla mund të përmendim raste me armë zjarri, të cilat kanë qenë të shumta, por një rast që mua më ka gjelë në memorie ka qenë një rast që ka shkuar rreth 14 orë operacion, një pacient i vetëm, me shumë goditje me armë zjarri, me 5-6 predha, dhe ka shkuar mirë pacienti, pas një ndryrje për 14 orësh, më në fund, pacienti është mirë dhe gëzon shëndet plot. Ka që një fëmijë 14 vjeç që dëmtuar nga një lojë futbolli, që veç frakturës së femurit, paraqitet edhe me dëmtim të arterës femorale. Ky do të thoshe unë që ishte një rast shumë i rëndësishëm. I rënd. Nuk ka arritur se ka qenë në vitet e mia të para. Bisedova me djalin, familjarët ishin në dieni të një dëmtimi gjatë lojës me fëmijët e tjerë mbas shkollës dhe e sollën në urgjencë për një ndjekje, për një kontroll, për një diagnostikim të kujdesshëm të saktë siç është shërbimi ynë. Që në momentin e parë konstatova një deformim dhe një hematom në regionin rreth e rrotull zonës së dëmtimit, e cila më krijoi më lindë dyshimet e mia të para. Për fat, radiografia dhe kontrolli ekografik dhe konsultimi me kolegët tanë kirurg vaskular u bëi më një hershëm. Trajtimi u realizua më një herë në sallën e urgjencës brenda 6 orëve të para nga paraqitja në urgjencë, u krye sinteza e frakturës, por njëkohësisht u bë trajtimi korrekt profesional nga kirurgët vaskular për trajtimin e dëmtimit të arterës femorale. Për fat të mirë, fëmia shërua shumë shpejt dhe tashmë i kujtoj me shumë kënaqësi këto raste dhe përshëndetem dhe me vetë fëmijën dhe me prindit e tij, të cilët vinë për kontrolle periodike këtu tek njësia jonë, tek struktura jonë. Pas dyerve të urgjencës janë me dhjetra familjar që syti kanë nga mjeku. E vështirë të ndash dhimbjen me familjarin, sidomos kur kemi të bëjmë mosha të reja, se shpeshherë ajo që ne na lë më shumë pasoja, qoftë si familjar apo si prind, janë shpeshherë dhe fëmijë, qoftë edhe të mitur. Të dalësh t'i thuash familjarit që fëmija apo i afërmi juaj ka humbur jetën është shumë e vështirë.
Urgjenca e traumës është vendi ku jeta, dashuria, por edhe humbjet shpalosen çdo ditë. Normalisht një pjesë e vogël e pacientëve përveç problemit të traumës që kanë edhe anën gjendjen e stresit që ka ndodhur. Për shembull, një pacient që ndodh aksident në rrugë, përveç plagëve dhe dhimbjeve që ka, ajo është i traumatizuar edhe nga ana psiqike, sepse vjen nga një traumë në rrugë që ka ndodhur dhe mund të jetë i agjituar. Por detyra jonë dhe përvoja e punës na bën që ne ta suportojmë qoftë me shërbimin, qoftë me fjalë të mira. Në momentin e parë ka pas pacient që kanë refuzuar. Po, kuptohet që me pak bindje me punën tonë dhe përvojën tonë, kemi bindur që ai më vonë të vazhdojë edhe mjekimin edhe shërbimin e fermerëve. Në shtëpi, duke bërë punët e zakonshme, siç bën punët e shtëpisë, mua më filloi një dhimbje shumë e fortë në shtyllë kryesore dhe në kamën e majt. Dhe me këtë rast që unë më mori me makinë dhe më solli në urgjencën e traumës. Aty mjekët më erdhën në sekond, më trajtuan, më bën gjitha ekzaminimet, analizat që ishte për të bërë dhe e pan të arsyeshme që të më transferonin këtu në pavjen. Si je? Po mirë, ma qetë kam qenë, ma qetë. U qetësova, nga dhimjet, ndihem ma mirë. Tani unë po pres të vazhdoj me mjekimin në vazhdim, ndihem ma mirë. Në bëhet qefi. Të pak do vim të bëjmë terapin e drejtës, që ka lënë mjeku në orar. Rosh, faleminderit. Do isha e kënaqur, po të ishte gjitha në i kështë shërbim që po është su. Ngrita nga gjumi mëngjes, ishte ora 6, ndeta i gjysmona duke patur i dhëm të bëjë një dhimbje bargu e të mërshme. U shqetsova shumë, kujtova se kisha apandicit, dhe morë urgjensën, erdi urgjensa, me morë e përtoj në urgjensën e spitalit ushtarak. Më bonë me njërë skanërin, panë që s'kisha që apandicit, për kisha problemet të tjera me infekcionin e tjera tjera. Ndejta të ditë aty, të nesme në kam ardhur këtu i jam shtruar. Shërbim më të mirë nuk kam parë një jetën time. Shumë mirë, gjatë. Shumë mirë e kemi të nësë. Faleminderit. Të shkuara. Të dhënat tregojnë se urgjencat në Spitalin Universitar të Traumës kanë ardhur në rritje vitet e fundit. Spitali i Traumës është vetmja qendër referencë në Shqipëri për traumën. Këtu vinë në vit mesatarisht me 65.000 pacientë. Ka disa lojnë në fëzologjisë i përgjithën përveç traumës. Pra kemi traumën komplet, kemi dy ditë një avë, ditë në hanë dhe të martë, në më lojmë gjithë urgjensat kirurgikale. Nga këto 28.000, 50.000 janë trauma nga shkaqet nërshme automobilistike, rënjën nga lartësia, goditje, dhe më thanë edhe me armë zjarë, gjithë në fute në traumatologjinë e këtyre. Është një ngarkesë e jashtëzakonshme për vetë natyrën që ka trauma, sepse një traumatizuar është jashtëzakonisht kompleks, do shumë ekzaminime, do observacion të vazhdueshëm. Gjatë një viti, këtu, si që është organizuar urgjenca, ne kemi një blok operator ku bëhen gjitha ndërhyrjet urgjente, duke përfshirë traumën, e pjesën e kirurgjisë, ortopedisë dhe gjithë. Në një vit, mesatarisht shkojnë ke 2.800-3.000 intervente të gjithë llojit e kategorive, nga më të mëdha deri ka ndërhyrjet ose manipulimet e vogla që mund të jetë. Puna në një shërbim urgjence i ka bërë që të kenë një kalendar vizitash
shoqëruar me emra pacientësh që kanë nevojë për trajtim, por për bluzat e bardha nuk ka një kalendar festash. Kjo për spitalin tonë është zakonshme, jo vetëm për mua, por për gjithë për shumicën e mjekëve, megjithëse ne e kemi të mulur si shërbim. Për personelin e spitalit këtu nuk ka ditë festash, as ditë pushimës, absolutisht në çdo moment janë nga dëshmëri. Janë shumë të shpeshta, domethënë rastet që thrasim për konsult, për sidomos për specialitet veçanta, për arsye sepse ekipi i rojës nuk lën çdo gjë këtu. Të jesh kirurg është e vështirë, por jo vetëm për kirurgun, por edhe për stafin e mesëm, të gjithë lën familjet e tyre në ditë festash apo në ditë kur ata kanë vërtet në njëherë probleme familjare, është shumë e vështirë që të ndash nga familja në momentet vështira, apo dhe të gëzushme. Me gjitha të, puna e mjekut, kjo është dhe aji që ka zgjedhur këtë profesion duhet gjithmonë, tjetë në kryet detyrës në momentet më të vështira, atere ku kërkohet në ndima për pacientë të ndryshëm, që kanë nevojë për ndimin tonë mjekësore. Pas mjekëve është shërbimi i fermierorë. Shërbimi i fermierorë këtu është në ekipe. Ka ekipe që janë në shërbim në turnin që kanë caktuar, gjithashtu kemi dhe shërbimi i fermierorë ekipe të gatshme, që thirën në rast se kemi shumë pacient. Për shembull, ndodhë një ngjarje, një fugon bie me disa pacient, dhe për të përballuar punën, vjen dhe ekipi i dytë shtesë që është nga dishmërit çdo ditë, një ekip i gatshëm në shtëpi. Thirën nga shtëpia dhe shërben. Kemi pas shpesher, sidomos kur i kishim fëmijët e vegjël, unë ikja ftonte djali prap babi, po ikën punë, gati qante kur ikja, po. Kur shef që të shëron një pacient, kur takon dhe pacient në rrugë dhe të falenderojnë dhe të nderojnë, ja shef kënaqësinë kësaj punë. E ndërsa të gjithë festojnë, me miqt, familjen dhe të dashurit e tyre, mjekët e urgjencës janë aty. Në shërbim të çdo qytetari që kërkon ndihmë mjekësore, do të jenë aty dhe çdo ditë e natë, por kanë vetëm një apel. Do të ishte për drejtuesit e mjekëve. Në mënyrë sepse rrezikojnë jo vetëm veten, po edhe pacient ashtu kalimtar tjera rrugës, e kemi trauma në forma nga më të ndryshme. Fatkesisht, ata vinë dhe në gjenë njërës të gëmi shtaron një pjesë e mjallë dhe tyre. Do t'ju bëjë apel, si do mos përdorim i alkoholit. Është me pasojë të jashtë zakonshme. Edhe dyta shpejtësia, se nga këto të pak nga këto dy variante në asilin në dëdanat që japin pacientët. Në vitet e fundit ne kemi patur shumë trauma, kryesisht aksidentet automobilistike, të cilat vinë si pasojë përdorimit të alkoolit, të tepruar dhe për këtë arsye ne bëjmë edhe një farë thirrje për të gjithë ata që janë drejtues mjetesh që të kenë kujdes të mos përdorin automjetin në gjendje të derë apo kur kanë konsumuar alkool gjatë të kohës së festave apo gëzimeve familjare. Ne qëndruam vetëm 24 orë në urgjencën e traumës për të kuptuar që mjekët janë vërtet heronj të heshtur. Për ballë dhimbjes tonë, ata fshehin tyren dhe kur kufiri mes jetës dhe vdekjes është fare pranë, ata harojnë gjithçka, ndonjëherë edhe veten.